Shiko, Kina dhe ka negociuar për më tepër normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Iranit dhe Arabisë Saudite. Që ka dashur, domethënë, të shfaqet si një aktor, domethënë, i rëndësishëm, influencues në lindjen e mesme, por po krijojnë pole të autokracive, të cilat kanë natyra të ndryshme sistemike, natyra e Rusisë, nacionalizmi tradicional, por dhe impakti Kishës Katolike, më fal, ortodokse, ruse, impakti ideologjik dhe doktrinor i Kishës Ortodokse i ngurtë ruse, është tradita kineze, pra është e cila është mbështetet mbi precepte kulturore të konfucizmit, po dhe të një regjimi me një parti unike dhe një kapitalizmi kinez. Kemi dhe Iranin se një fuqi teokratike dhe ato që quajnë ndërtohet simetrit e interesave pragmatik që kanë ose konvergjimet me njëri tjetrin, por nuk mendoj se zhdukja vdekje e Raisit do t'i dëmtoj këto, do më thënë këtë pol, pasi pushteti teokratik është ende i mirë implementuar në Iran dhe roli Ali Kamenejt, një lideri jetë gjatë politikisht, është vendimtar në këto marrëdhënie, ai ka levat e çështjeve ushtarake të Iranit, por ka dhe ato që quhen levat ose është diktues në qëndrimet e politikës së jashtme të Iranit. Flitet që Ibrahim Raisi ka pas një rol deri diku influencues në bombardimin e rufe që ndodhi ndërmjet ose sulmi ndërmjet Iranit edhe Pakistanit disa muaj më parë. Pra nuk do të ketë një ndryshim, do të ketë ndryshim nëse do të ketë një lëvizje të brendshme sociopolitike në Iran që do të shpërbëjë. Janë lëvizjet e brendshme, janë lëvizjet edhe të faktorëve ndërkombëtarëse që kanë qenë gjatë gjithë kohës ka pasur një presion mbi Iranin, jo vetëm vendet perëndimore, por edhe vendet e vendet e lindjes së mesme. Pra të gjitha së bashku, them, ndoshta vëmendja e Iranit në këtë moment do jetë të menaxhojë këtë situatë të brendshme, apo ata që janë në pushtet të ruajnë pushtetin në vazhdimsi. Të ruajnë efektin psikologjik që ka zhdukja ose vdekja. Në një vend të tillë si Irani, të shpërthejnë fishek zjarret se ka vdekur presidenti. Sepse ka një oponent të madh, dyta është një njeri i cili ka qenë gjendja në shpërthim. Ka qenë aktiv dhe ka qenë, ka adoptuar qendrie konservatore drastike në shtypjen e kundështarve politik të regjimit, ju e përmendët 3.000 flitet 30.000 në vitet 80, 1988, si dhe rasti, i vaj i adoleshentes iraniane, pra dhe është një lloj çlirimi shpirtëror ose emocional të një pjesë e konsiderueshme e shoqërisë emancipuar iraniane, e cila është në një lloj sulakup, thuaj që frëngjisht në një lloj robërie nga regjimi teokratik aktual i Iranit. Pra do të ketë zhvillimet, është një proces i gjatë për të përmbysur, shpërbër teokracinë në Iran. Vdekja e Raisit ka një impakt psikologjik dhe këto vdekje, atentati përkundrejt kryeministrit Fico, vdekje këtij që zyrtarisht është një incident ose një aksident, po ndodhi në një periudhë të qëndrimeve radikale ideologjike dhe gjeopolitike që po një bota jonë. Lindje e mesme, por edhe Evropa në dritën e luftës Rusi-Ukrainë, pra po bëhet bota më e rrezikshme për shtetet, për kombet, por dhe për individ caktuar. Për të kthyer prapë në Iran, siç e ka dëshmuar edhe historia, regjimet ndonjëherë atëherë kur duken